Jut, zotrion Besnik Murati, besoj që e kemi përmes Viberit. Mirëmbrëma, zotri Murati, përshëndetje. Mirëmbrëma, i respektuar e respektuar. Faleminderit shumë, i nderuar. Kënaqësi që ju kemi për të folur për Enver Idrizin, sepse hapat e pari ka marrë atje, në Shkup, në Republikën e Maqedonisë. Mas pare, përshëndes, profin, kjo është një njeri, pioneri pari karatejës. Nuk përshojmë një tjetëri me lavdu se pak pali dhe po përkazujem të vërteta që është një punëtori pandarqen 50 vjetë që ka punu. Edhe ki ka bo shumë gjëra që jënë të manishëm. Ndër ato ndështë edhe vetë ku me tregu shumë se ende, ma mirë mi alon ati se... Po valëm juve fjallën, qëfar është, apo qëfar do të të temëri Enver Idrizit në karate në barë shqiptare? Unë para se gjithash, zoti Resul, duhet të përshëndes për programet e shkëllqishme që ju bëni. Gjithashtu të gjusë të këtë emision. Të flasësh për zotin Enver Idrizi është diçka edhe e vështirë dhe e lehtë, pasi se mjaft të flasi rezultatet e ti. Por unë duke pas parasysh moshën time, Enver Idrizi është rritë ka lindë në një vetë shumë të veçantë, i cili është Saraj, ku bashkohen tre lumetë. Lumi i Vardar, Lumi i Lirida, që i thunë sot Treska, Lepenci, që nënkupton edhe jetë Enver Idrizit është rritë me karaten, me humanitetin dhe me atlet dashuri. Por sa i përket karates, Enveri është një karateist shumë i shkëllqishëm, por unë do të nisem nga periudhet i më e hetshme në Maqedoni, që me të vërtet ka qenë i qunë shumë i respektuar dhe shumë atraktiv në mesin e të gjithë karateistve në Maqedoni. Por patur parasysh që si që e di në të gjithë në rjedhat e përgjithshme të sportit dhe aktiviteteve tjera, Enver ishte i detyruar që të kalon nga Maqedonia në vende tjera para se gjithash në Mostar. Rezultatet e ti janë aq kulmore që nuk ka fjallë që mund të tiratit të dikush. Unë të them vetëm diçka që një shoku tim njëherë moti i thashti mirë një, por me zorë të të hishë në histori. A Enver Idrizin e ka fut të aktiviteti i ti në histori, ose qërisht të karatesë, mandek të humanitetit dhe atëzet të shurisë të ti. Enver i rezultatet e ti kulmore i ka pasë edhe në duke qenë si pioner në karate në Maqedoni, por kulti filloi të shpalloset në veçanti edhe në Mostar të Bosnjës dhe Hercegovinës, dhe pastaj ajo më e suksesshmja që me një fjalë Kroacia i ka bosh të përhershëm dhe të përjetëshëm e të veri Idrizit, por në përmjet Idrizit edhe e kopi që parë, pasi se të titën e pavarësimit të Kroatisë, Enver Idrizi ka ngritë flamurin në Kroatë. Ta është dikur të të se, po pëse Enver Idrizi flamurin në Kroatë, nuk ka ngritë, nuk ka qeni përfshirë në karatenë shqiptare, kosovare, ashtu me radhë. Ja unë do të këmë të drejtë të plotë që atër të themë. Lidhja karatenës e Kosovës atër dhjetë si ka qenë para viteve të 90-ta. Po nga vitet të 90-ta, në gjithë unë kam vetëm lavdat, pasi se një mirë Kosovë, në të mbarë teritori Shqiptar, Enver Idrizi ka pas të pamundur nga vitet të 90-ta të përfshihet në karater në Kosovë, dhe ata rezultatet i bjerë në përmjët të Kosovës, respektivisht flamurit të Kosovës. Por edhe ka qenë i pamundur të bjerë rezultatet në përmjët të Shqipërisë dhe flamurit të Shqipërisë. Sepse Shqipëria nuk ka pas karate. Federata Shqiptare e Karatesë për s'pari herë është themeluar zyrtarisht në vitin 1994 në asamblejën e përgjithshme të themelimit kam qenë personalisht unë dhe mund të llogaritem mirësisht njëri nga themeluesit e karatesë. Karate ka bërë përpara edhe shumë tjerë. Enver Idrizi ka dhënë kontribut tepër të madh
ka dhënë edhe Enver Cakiçi dhe karateist tjerë shqiptar. Por shqiptarët, drata shqiptare është themeluar në vitin 1994 dhe më vonë është antarësuar në Federatën Botënore atë të quajtur Bukur. Që nuk kupton Enver Rizi nuk ka pas mundësi administrative të prezentohet. Dhe prezenca e tij ka qenë jashtë shtetit shqiptar dhe jashtë Kosovës, por rezultatet e tij ka qenë rezultate shqiptare dhe të atë e tij dhe respektojnë sot të kësaj dite. Kroacia e në vetë tizin e respektojnë si një heroj, por ai është heroj par shqiptar dhe vetë historia e karatesë e tregon që sotin e në verë ndrizi. Është dhe karatistët e rralë, por edhe i vetëm, cili në arenën ndërkombëtare dhe në të gjithë asociacionet ndërkombëtare përfshirë sot Federatën Botënore, unë personalisht jam edhe pjesëmarrës të gjitha kongreset e saj, shumë javë me kryetarin e Federatës Botënore, zotin Antonio Espinos, dhe të tjerë, Enver Rizi është karateisti i vetëm dhe respektivisht i vetëm i cili ka mbetë në histori që përmendet sot i kësaj ditë dhe përmendet gjithmonë si një njëri, si një kampion më meritor në Federatën Botënore të Karatesë. Po të thuash pse është ashtu? Është ashtu pasi se aktivitetet e Enverit Rizi ka të gjithë garave sportive dhe titujve që ai ka arritur, ka qenë aq atraktive, të cilat kanë bënë reformë të madhe në disiplinën e karatesë në nivel botënor. Dhe nga elementet që ai ka demonstruar, nga vitet e 94, veçanërisht 95, 96, ata elementet të gjithë më vonë janë futur në sistemin edhe të qytetarisë. Janë bënë kombinime të cilët sot kësaj dite reformohet në vazhdimësi sporti i karatesë pas të asaj që zoti Enver Rizi ka demonstruar. Kjo atë e bën të veçantë dhe e ka ngrit në nivelin më të lartë të mundshëm në Federatën Botënore që sot i kësaj dite respektohet. Në veçanti, ju keni përmenë sigurisht që edhe në Dubai, unë personalisht kam qenë prezent. Kjo është çmimi i fundit, pra. Është respektuar. Faleminderit shumë për këto fjalë dhe këto shqegime që i dhatë për Enver Rizin. Unë tani mundi të them edhe diçka publikisht kështu. Që nga sonde, unë mund të shpërblej zotin Enver Rizi se me te kemi themeluar edhe Akademinë e Karatesë, kemi bajt seminare, bajt kombëtare në Maqedoninë dhe Shqipëri, Enver Rizi mund të pagëzoj dhe t'i uroj një mirënjohje nga unë personalisht dhe t'a quaj mjeshtër i art karatesë, i humanitetit dhe atletarismit. Ai është mjeshtër i madh nga presidenti, unë kom qenë prezent në ndarjet e gjitha titujve të tij. Por unë jam një titull mjeshtër i art i karatesë, humanitetit dhe atletarismit. Faleminderit shumë. Për arsye kohe, ne duhet të të falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit dhe the këto fjalë për Enver Rizin. Më shumë nuk mund ta zgjasim. Faleminderit shumë, natën e mirë. Urime edhe një çmim që e morë live. Para se të vazhdojmë me muzikë, me qenë se i përmendit disa finesa, tha, të cilat pastaj Federata e Karatesi ka marrë, besoj që regjia e ka të gatshme një video, një 2-3 momente luftarake tuat. Zdi që a kini nëzirë. Ti shohim në ekran. A mund të shohim ato momentet?